referuar deklaratës fillestare të pasurisë të vitit 2003 dhe deklaratës së pasurisë vetim të vitit 2017. Subjekti i riversimit është i pasakt në deklarimin e sipërfaqeve, vlerës dhe burimit të krijimit të këtyre pasurive të falësshme. Subjekti i riversimit nuk arrin të mbuloj me të ardhurat e lishme pasuritë e krijuara të treguara më sipër dhe shpenzimet e kryera deri në vitin 1999, vit në të cilin pretendon se ka shlyer tërësisht ndaj bashkëpronarëve diferencën e mbetur për vlerën e investimit të ndërtimit të godinës. Subjekti i riversimit nuk ka arritur të provojë tërheqjen e shumës prej $16,000 amerikan nga llogaria bankare në vitin 2006, periudhë në të cilën deklaron përdorimin e kësaj shume për blerjen e apartamentit. Trupi gjykues i kolegjit të posaçëm të apelimit, mbështetur në fakte të provuara në gjykim dhe në ligjin e zbatueshëm për çështjen, bazuar në nenin 66.1 DMB e ligjit nr. 84/2016, vendosën ndryshimin e vendimit nr. 26 datë 24/7/2018 të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, duke vendosur shkarkimin nga detyra të subjektit riversimit zotit Gjezaiz Zaganjoli, gjyqtar me detyrë kryetar i gjykatës lartë. Ky vendim është përfundimtar me efekt të njëherëshëm.